pistën më atraktive për gara në karting. Bob, qeli sytë. Tararum. Au, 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 au. Bob, a ke gro në e kartinga? Djali, Bobit, kur i kum gro o në Evropë, ti kera defit elektrik me bia. Kove për fëmijët bia, këtu më ropa shkujnë makadole për fëmijët bia, e qëtu janë për njeve ma shpejt. Ashtu jënë po, 221. Karting Arena Go-Kart gjendet në Slatin, ofër aeroportit, në Pej dhe në Skënderaj. Rezervë 044-976-009. Jemi të parët në Kosovë me matje elektronike me senzor. Përjeto adrenalinën o doj, ditën edhe natën. Karting Arena Go-Kart.